دي دا دیر دو جایمی دو جایم سکت میب نیشن پا امین شکر سپتا نی پروبلم او ده دیروه ریستارتو و کمپیوترین چه ای ها پا میهه تانی دایی و نوان پک مینوتا تا مفالنی نگا هرا کلوار کنه تگوام سه سی نیست پونا për të ndërtuar një prezantim të ri, gjithmonë në kompani në platformën Prezi, ne kemi mbetur të kryimi këti prezantimi, konceptimi më sakt i këti prezantimi, duke i vendosur çështjet dhe nën çështjet hap pas hapi, duke kaluar po them, nga një çështje më e madhe, në një nën çështje, në një çështje pjesë përbërëse të një çështje të më parshme, duke dhënë kështu edhe mesazhin që gjatë gjithë organizimit të mendimeve tona, gjatë gjithë rasteve kur ne duam të shprehim ide të ndryshme të caktuara, pikërisht ne në fakt duhet ta përdorim të ide. Kjo nuk vjen thjesht vetëm rastësisht, kjo është diçka organike. Edhe kur organizojmë të folurën tonë, ne themi së pari, së dyti, së treti, pasaj brënda tyre mund të kemi edhe anekse të tjera, ose këthinat të tjera, ose elementet të themi të cilët janë më të vegjel, por që ne mund t'i sqarojmë hap pas hap. Prandaj dhe shikojni se si në këto prezentimet e vendosura këtu, ne i kemi vendosur edhe duke i veçuar për nga madhësia çështje. Ose mund ta kishim filluar shumë bukur me një çështje të vetme, siç kam bërë të mundur me klasën e 6, ju kam treguar një prezantim këtu tek Prezi. U sot dua që t'ju tregoj juve diçka më konkrete. U marr këtë prezantimin Pasha, prezantim të cilin në fakt e kanë ndërtuar nxënësit, dhe si që tam nga hera e kaluar, në qoftë se duam të prezentojmë, po kjo këtu në Prezi ende nuk është i kompletuar tamam. Kajsa kemi mbritur, për të prezentuar ne duhet të bëjmë klik të të shenje play dhe në një etiket më njën, në një tab, ka për të shfaqur prezentimi yn, dhe le të ndjekim deri aqë sa mundet që tjetë kompletuar. Këtu të kërëthori pa është koncepti paqes, pasaj vinë tipet e konflikteve, thënjet të ndryshme për paqen, mesaj për paqen, po të ketë nevoj, mundet të shtohen gjërat të tjera, po titulli është këtu, dhe pasaj, tu janë të themi si në formën e një nën titulli, po ndoshta mundet të duhet që ta zvoglojmë, ta ndryshojmë, ta zhvendosim, ama unë bëra një shenjë dhe, nga fillimi, nga faqe e parë ku ishim, unë jam duke u fokusuar tek çfarë çështje përmban ky prezantim, kuptimi i paqes, shembuj konfliktesh, mundësit për zgjidhjen e tyre, e kështu me radhë. Tani, shumë bukur mund ta vazhdoj klikimin këtu poshtë në pjesën fundore, ku kam shigjetëzat, kam dy shigjetëza, një që më çon përpara, një që më kthen mbrapa. Pra, po tjetër për të kthyer mbrapa, kam këtë shigjetëzën tjetër, dhe mund të përdorja këtë. Në fakt, unë e kam qikë vështirë se më mbulon zoom-i këtu, kam të shiritin e zoom-it, të cilin ju nuk e shikoni, po unë po përdor butonat e tastierës. Ja, po kaloj me butonin për para. U futat e koncepti i parë, që është paqja? Edhe kam vendosur këtu konceptin e paqjes. I kam marrë, i kisha dë gatshme këto, me thënë të drejten. I kisha në një prezentim që dhe da hapim e kemi në PowerPoint. Dhe pastaj, kam thënë që koncepti i paqes është i dyfisht. Kemi konceptin e ngusht, kemi konceptin e gjerë. Pra këto janë në çështje. Prandaj, duke klikuar të tetas tjera, të shigjetat djata, së po vazhdoj të koncepti i ngusht. Edhe këte e kisha gati. Marë dënje të mira ndërmjet njerëzve, pa grinje, pa armiqësi, e kështë me radhë. Konceptin e gjerë, ja, se ka vendosur akoma, do e vendosim, s'ka problem, që ta shikojmë edhe konkretisht, praktikisht si do të plëcojë. Pra unë e mbylla së prezentuar i këtë rethorin e parë. Ky brenda vetës e ti përmbante një dyshe nën konceptesh. Njërin e kishin plëcuar, tjetërin një. Tani i bje që të vazhdojët me këtë tjetërin, unë po e lëmë njën mausin për të vazhdojët, tipet e konflikteve.
dhe nuk është se kam të thënë këtu diçka më të shtjelluar, pa ma duhet ta plotësoj. Edhe këtu të nën çështjet, kam lënë dy, mund të duhem tre, mund të jetë vetëm një, ose mund të jetë ta hesh fare, s'ka asnjë, është diçka që sqarohet poshtë fjalës topik 2, tek e cila unë duhet vendos edhe njëherë shprehjen tipet e konflikteve. Unë thjesht po vazhdoj këtu për të vazhduar më tutje tek çështja e tretë, thënie për paqe. Edhe këtu nuk e kam zhvilluar se çfarë mund të vendos. Marret, nga ideja që kam. Ja dhe çështja ka mesazh për paqen, nuk e kam shtjelluar. Atëherë i bie që ne kemi punë që nga kjo tipet e konflikteve, me qënë se konceptin e paqes e plotësova. Vini redan. Unë do futem të dosja, ku kam një nëndosje me emrin paqa, brenda së cilës kanë punuar në zënsit, dale se ku e kemi, paqa, ja. Ja, ku është paqa, ja. Vini re, është grumbulluar material fotografik, nga burimet të ndryshme, është marë tekst, ja, ku e kemi këtu në Word, është punuar në Word, teksti, mundet t'jenë shkruar disa gjera nga materiale nga libri. Po, ato që na duhet nga libri, nga libri. Ato që mund t'i gjejmë nga interneti, nga internet. Dhe, ja ku është, po themi, pjesa e tekstit, mundet, që ndoshta për pjesën e tekstit, mund t'jetë marë materiale dhe nuk është hedhur i tërë këtu në Word, po është vendosur direkt në prezantim. E para të eliminoj që këto zigzakët në vizimet poshtë fjalve që dalin nga që unë kam aktivizuar gjuhën angleze, kurse dokumenti është në Shqip. Atere po i them të trëllë A, e selektova të gjithin, bëj një klik tu të gjuha, dhe i them që kujdese kjo është në Shqip. Prandaj, do not check spelling and grammar, ose mund të shkarkoja më supportin Shqip, edhe të bëja kontrolimin në Shqip, edhe do më dilin vetëm pak fjalë që mund të kishin gabime drejt shkrimore ose gramatikore. Ju e keni parasysh këtë nga që keni studuar Word-in, kur keni bërë Word-in, Microsoft Word-in. Vazhdojmë atëherë. Unë po kthehem te dosja ku kam edhe vetë prezantimin. Ky prezantim nuk është ndërtuar në Prezi, ky është ndërtuar në PowerPoint. Nuk është shfrytzuar një temë të gatshme, një template të gatshëm të PowerPointit, dhe unë po e hap me PowerPoint. Ja ku është. Paqet e ndryshme të prezantimit përmbajnë materiale, nuk diskutohet. Tu është dhe koncepti, pasaj thotë tu Nën Tereza për paqen, Nelson Mandela për paqen, Gandhi, e keni dëgjuar ndonjëherë këtë, Nelson Mandelën dhe Rajiv Gandhi dhe Mohandas Gandhi, u shika të gjuar. Nuk përgjigje do të njeri. Gandhi është nga India dhe është një nga shëmbulltyrat e qëndresës paqësore, po ashtu dhe Nelson Mandela, që për një periudhë kohë para se të vdiste, se tashmë nuk jetojnë, ishte dhe presidenti i Afrikës së Jugut, ka qenë i burgosur për një periudhë shumë të gjatë. Nelson Mandela është shëmbulltyr edhe ky i qendresës. Në vazhdim pastaj është traktati i paqes i Parisit në lidhje me paqen, konferenca e paqes në Paris, i bie në vitin 1946. Pastaj janë dhënë tipe të ndryshme konfliktesh, situacione konfliktesh. Konflikte, po themi, të tipit konceptin e ngushtë të fjalës, konflikt nën, bir, konfliktet për shumë të brezave, po e keni parasysh, janë konflikte në ndërmjet të moshuarit dhe të rriut, po këto kuptohet që janë më të gjera si koncepte, kurse nën bir ose të zëmë në konceptet e konflikte në shoqëri e kështu me radhë, por gjithsesi, këto do të ishin objekt diskutimi në qytetari, në lëndën e qytetaris ose të edukimit qytetar. Ja konfliktin midis shokësh, të njëjtit brezë, të njëjtës mosh, janë dhënë këtu shkaqet apo pasojat që mund të lindin nga konfliktet, po edhe zgjidhjet e mundshme për t'i shmangur. Ndërkohë që këtu kemi disa thënie monumentale për paqen, nga emra shumë të nderuar. Edhe në fund është dhënë edhe një mesazh figurativ për ditën ndërkombëtare. Me këto dy duart e bashkuara,
Edhe të ngjyrosura për të dhënë idenë të gjithë globit, pra të gjitha racave kompleksive. Tjetra, edhe këtu ka një mesazh tjetër në lidhje me bashkjetesën. Kombet e Bashkuara si organizatë është shëmbulltyra e unitetit ndërkombëtar të themi, pa çka se sa arrin të luaj rolin e vetë, por që këtë detyrë ka. Tjetra është edhe një emër Malala për paqen, thotë një fëmijë, një mësues, një sirlab dhe një libër mund të ndryshojnë botën. Është një thënie e bukur edhe kjo. Puna është tani që ne këto materiale ti marrim ti spostojmë. Shumë bukur, një mundësi do të kishte qenë kjo, pinire, kthehemi në prezi, vemi të faqja fillestare, ja, të kemi tu në presentation, shikojnë e qikë qëfar thotë, convert PowerPoint, pra një mundësi do të ishte, mos të bëjmë këtë punë ne, po të themi convert PowerPoint, të shkojmë dhe të zgjedhim ku e kemi prezentimin, që ne dëshirojmë ta konvertojmë, domethënë. Edhe punën do ta bëj vet programi ynë. Nuk kemi punë që ta bëjmë ne. Ja të pres vetëm pak në mënyrë që të ngarkohet. Mirë, ja të kedi. Ja. Kjo na e krijoi vetvetiu këtë, po themi, dritaren fillestare, ka zgjedhur një model vet, edhe mund ta ndryshosh më mbrapa këtë modelin e zgjedhur. Me qënë se u haple të vazhdojmë tani, ama këtu në dritaren që nga kanë zje, thot, uploadoj gjithë failin ku e ke. Atere me upload e file, unë po shkoj po bëjtë një të në rrugë, dhe vedet e dosja paqja, ja e kemi këtu lartë, ja ku është paqja prezentim. Po i them open, dhe na pyet, me qënë se është momenti që do kryojë prezentimi, thot, kush mund të hapi këtë? Anyone on the web, po e leon, se për ndryshe mundet që unë të zjetë të dytën people I share it with, dhe unë bje fjalla mund të zgjidhja vetëm klasën e nëndë, mund të bëja dhe kështu, nuk diskutohet, vetëm se që të mund të realizoj këtë gjë, unë duhet që të kem një llogari me pages, pra nuk më lejohet që të bëj falas kur jam në free, në llogarinë si që jam unë për momentet, pra ndaj po zjetë, anyone on the web, dhe këtu është e një nga faktorët, një nga pluset e prezit, që duke na detyruar, ne që po kryojmë, por që kemi llogari free, duke na detyruar që të shpërndajmë krijimet tona, mund t'i marrin dhe t'i përdorin të tjerët. Unë atëre po them save, ashtu, dhe shikojni se çfarë ndodhi. Këtu erdhen faqet e ndryshme, të cilat, slajdet e ndryshme të cilat janë të prezantimit, por që për momentin këto nuk janë insertuar. Nëse unë dua të ngarkoj akoma slajde të tjerë, kush më thot nga ju, nga pamja që keni tani në ekran, kush më thot, ta zëm, dua të shfrytëzoj dhe një prezantim tjetër, jo vetëm këtë. Ku duhet të klikoj unë që të marr slajde edhe nga ai prezantimi tjetër në PowerPoint, që ti ngarkoj? Kush më thot? Më thot dikush. Më thot dikush, Melina? Keni shkrimin e dorës? Upload new. Sakt, upload new. Dhe do më dali e njëta dritare ku ngarkohen, si që ngarkova që parë. Kjo është pra. Do vinë, do shtojnë në fund të serisë së këtyre slajdeve që kam këtu. Do shtojnë slajdet e rinjë. Dhe unë e kam në dorë që, në qofse dëshiroj, këtë apo të tretën, me të CTRL-ën të shtypur, për shumë të dytë nuk e dua. Po, dakord, ja, e lash. Të katërtën, të pestën, veci më poshtë, nuk e dua këtë të gjashtën. Atëre të shtatën, të tetën, të nëndën, e me radhë, dakord. Edhe e them tani insert. Kanë për të vendosur, po ama shikoni se si u shtua. Vinire, mori faqen e parë që ka titull, me që shërben si kopertim, dhe krijoj një figurinë vezake, se këtu ka zgjedhur kjo, krijoj një figurinë vezake dhe vendosi titullin këtu, që ne tani në dorë kemi mund të selektojmë, formatojmë, zmadhojmë, gjyrosim. Gjithë slajdet e tjerë që ishin më mbrapa dhe që unë i selektova, shikoni si i ka vendosur në grup poshtë, faqes së parë, faqja. Pra faqja jonë e parë
își pică și Kyoku, u select, u Windows pașa, Windows, se un doi click, dondoli zoomimi, zoom in. Băi, ne clică tu, unde fac mește, înseamnă ne prezentim, do bine, do pio click. Vini reda ne tăjita face ce un kisha selectua. I ca Windows-ul tu me nga një lidhje. Nëse un vazhdoj që të vizitoj, do me hapi faqen e parë, faqen e dytë, faqen e dytë, me fjalë të tretë, të katërt, të pestë, të gjashtë, shtatë, e me radhë. Që të mund ta kontrolloj unë këtë, unë duhet që fillimisht ta rezervoj. Mirësh, pra ti jap save. Ti vendos edhe një emërtesë. Një emërtesën thamë e vendosim këtu lartë. Unë do them faqja e importuar. Sepse unë e krijova me anë të importimit. I them edhe, ok, këtu e miratoj, vete këtu të menuja, që thamë është me këto tre vijat, menuja filestare këtu majdas lart, i them dhe save, edhe uruajtën të gjitha ndryshimet. Tani, për ta prezentuar, them present dhe do hapet në dritare, më njanë, në ekran të plot, në mënyrë që të mundet ta shikoj. Dhe unë mund të eci, pra, hapas hapi, shiko, unë jam i fokusuar të kjoj para, mund të vazhdoj me të dytën, mund të mbyll të dytën dhe u ktheva gjithmonë tek çështja kryesore. Jam duke punuar me shigjetën djathtas të tastierës, nuk po përdor klikimet. Ja u fokusova te faqja e tretë, e me radhë e katërt, e me radhë do vazhdoj duke i vizituar këto dhe kur të mbaroj gjithë serinë së vizituari, do më kthej te faqja e parë, te kryesoria, kuptohet. Ja dhe kjo e fundit e grupit dhe ja u më ktheu. Tani i bje, shiko, u ktheva në bazë të themi. I bje që të dalë prej kësaj, u po jap një escape, thjesht bëra një kontrol, edhe them, dua tani që unë të shtoj të tjera. Do veja të shtoja, do kapja slajde që i kisha anash, do i vija, do i shtoja, dhe do të rrisja kështu numrin e faqeve, të çështjeve dhe nën çështjeve. Tani, u po kthehem tek ai prezantimi që ne thame, kishim vendosur, po themi kompletuar deri diku. Tani, për sa i takon vazhdimit të punës, shikoni se çfarë pune kemi për të zhvilluar. Bëra një klik këtu dhe unë tani dua që të vendos në vend të tekstit topik 2, ja të dal me duhet të klikoj se isha në prezantim. Klikoj këtu në edit. Duke klikuar në edit, edhe njëherë kjo do më kthej mundësinë se unë kur e hapa këtë prezentim, e hapa me shënjën play, pra nda isha në prezentim, nuk isha në editim. Sa herë duam, që ndonjë nga këto prezentime tona, jo si eshte ta prezentojmë, por duam ta ndryshojmë, ta modifikojmë, e thamë dhe herë në kaluar, ne do të bëjmë një klik tu tek shenja lapsit me fjallën edit. Ndaj dhe unë e bëra pak me vones, por s'ka rëndësi, tani, përsa i ta konë kësaj qështjes këtu, them, leta qoj pak më brenda, si ku nuk ja vlenë aty ku ishte. Këtë tjetërën, po e vendosë tu, po bëj dhe një klik të djartë, edhe po them, bring to front. Edhe bëri një shkelje të vogër, kjo mbuloj pak të imajin, po s'ka që, po të më duhet të imajin, u mund të zbres, edhe, ose mund e që ta, po themi zmaloj, zvogloj, e tregua me këto njët. Po për ta rotulluar, si e kam rotulluar, në kushtë do më thot, si e kam rotulluar, Ensona, si e kam rotulluar në të imajin këtu. Se kure kam importuar, nga inserti, a i ka ardhur horizontal. Mundo më thuash, Ensona, ja supozoj mundo ta fshikëtë. Qofte e me delete nga tastiera, qofte e me klik të djathë dhe djap delete. Petro, si e bëjtë mundur o tani që ta shtoj prapë? Unë e di, imajin e kam të dosja pashja, atje janë ato imajet burimore. Dhe njerë profesor pëtja? Duhet ta shtoj, fillimisht duhet ta shtoj një. Se e fshiva. Unë të bëra tjetër pëtje ty, që të bëra për rotullimin. Pa na e thua e nësona? Për të shtuar për sëri figurën që hoqëm. E. A po, jepi. Të insert dhe klikojnë imajë. Iko, faktikisht... Në stojnë figurën që duam. Jo, ne do vemi tu të uploadi. Se do e marë prapun atë imajën. Po nga do të gjepë? Po do të gjepë nga dosja pacha. Ja të dosja pacha është kjo këtu, me duar të globi, shumë e bukur, shumë preslënse. Edhe pulumbi me këtë degëzën e vogë. Edhe kjo, qa shenje është kjo? Shenje kujtë është kjo?
është shenjë ndërkombëtare e paqes. Bajeni mend këtë. Është shenja e paqes, sa herë që ta shikoni. Se mos thoni që shenja e Benz Mercedesit, ë? Mirë, ja erdi. Ensona, si ta bëj tani? E para e punës një po e zhvendos. Dakor? Si ta rotulloj? Hë? Po. Si ta rotulloj? Duhet të më duket të replace, duhet të klikojmë replace. Jo. Pare. Anash dhe lëshënja e rotullimit, anash figurës. Anash figurës, po ja, unë e qoj anash, jo është vetëm zmadhim, shikoj. Nuk ka shënjë rotullimi. Shënjë rotullimi edhe diku del, jo vetëm për ty e nësona, po dhe për të gjithë juve që se dini. Del duke ndjekur mësuesin me kujdes, një. Del duke u futur tek mësimi që unë basi e regjistroj, ja u qoj dhe në faqë. Del duke u futur të prezi të logaria që keni kryuar dhe duke punuar vetë juve. Duke hapur dhe shortcutet që ja u tregoj lumad mësuesi, i shkreti mësues këtu të menuja dhe tham, keyboard shortcut e keni këtu në pjesën fundore. A mu ja u tregoj mësuesi? Thoni jo një, ha? Mos haroni. Rotullimi e ka kështu. Mbajmë të shtypur të të rëllën dhe alëtën dhe vetëm atëherë, shikoj edhe t'jenë sona, vetëm atëherë shfaqet shenjë rotullimi. Ti e mësuar në ofisë, dhe unë ja o thash, në ofisë është kovaj, është ajo rotullamja, edhe ka vetë, çdo objekt grafik, jo vetëm imazhi. Tani, me që nëse kam betru me e gjyrë kjo, normal, unë do të zmadhoj një qikë të, në më nëshë të plocohet vëndi. Vetëm se tani, imazhi është si për kësaj fluskës së çështjes, të konceptit. U po bëj një klik këtu, dhe po sem që fluska të zvej më lartë, bring to front, dhe risolla. Ka që ishte? Pra kjo është jeshtë një pyetje e vogël diagnostikuese për të parë se unë flasë për muret apo flasë për nëzënsit që më dëgjojnë. Melina ti e di e këtë? Melina? Të lutem përgjigjë. Po, po, profesor. Atëherë në qoftë se e di një gjë, jo vetëm ti Melina, po dhe ju të tjerët, do bëni një, do jepni një shenjë, keni atë dorën raise hand e ka. E keni aty te celulari, jepni një swipe dhe keni gestet atje, gestures thot atje. Do përdorni shenjën e dorës dhe tregoni mësuesit që jeni gati për të përgjigjur. Kur thot mësuesi kushdo më sot, nuk ka nevojë që patjetër të hapni gjithë mikrofonat dhe të ndeshin me njëri tjetrin, po ç'është vërtet ajo si hapni fare, domethënë? Por ama, herë pas herë mësuesi do bëj pyetje. Do bëj pyetje që të kuptoj. Kush po qiron patate? Kush po ndjek mësuesin? Kush ka dalë në balkon po shikon po bën gallat? Kush po ia fut gjumit? Sepse ju kemi lënë taj taj. Kamera mbyllur, të pa ulur atje në tavolinë e studimit, që të keni tamam seriozitetin e duhur. Pra ne shikojni këto gjëra. Vazhdojmë atëherë. Vi edhe këtë pjesën e titullit, tipet e konflikteve, po bëni kujdes. Mos bëni që në fillim të teksti, mos bëni dopjo klik, se do ju zoomohet, nga që është zoomini këtu lartë. Bëni njerë një klik, del kutiza, që jo si doli kutiza me efektua. Pasaj bëni një dopjo klik dhe selektojeni me zvaritjet mausit. Aqë sa doni juve, dhe unë tani, që të rëllëcë e dhash, e kopjova nga tastiera. Pra nuk bëra klik të djallë. Dhe tani i bje që ta prish selektimin, të bëj një dopjo klik e figurina, të bëj një klik të vetëm, pastaj një dopjo klik këtu, ta selektoj të gjithë të dhe ja e ngjita. Nëse do më duhet, mund ta formatoj, ja u tregova herën e kaluar unë, duke u thënë, ja u i keni të gjitha mjetet, ja u tregova një më një. Tani, na ka mbetur dhe kjo kutiza e tekstit që i takon zhvillimit, pra, e kishim titullat e tipet e konflikteve? Tani u hap. Vërtet është titull tu, po tani do dhe pjesën e spjegimit. Atëherë tipet e konflikteve, unë shumë bukur, mund të bëj një dopjo klik tu dhe t'i shkruaj vetë. Po në qovë se nuk dua që t'i shkruaj, se i kam diku, atëherë shumë bukur, të vede këtu dhe unë e di ku i kam tipet e konflikteve. Ja, konflikti midis nënës dhe të birit. Dhe unë këtë po e marë,
po e vendos si një çështje, do të them tu te prezi, më fal, te prezi. Ja ku jam këtu. Dhe po e ngjis me CTRLV. Tani unë për momentin nuk po e zhvilloj të gjithën. Po çfarë? Unë thjesht po i vendos. Ja, i vura një shenjë renditje e këtu përpara. Unë të përdorja edhe këto bullets këtu, i keni parasysh, i kemi dhe në Word, bullets and numbering, që i rendisim gjërat. Tani, si që është kjo, kutiza, unë për të mos kryuar text box të ri, edhe mund i them insert text box, kuti. Unë po e kopjoj këtë, dhe po i them CTRLV, pra i thash CTRLC dhe CTRLV. Prap një CTRLV tjetër, ja, shiko, kryova, 2, 3, sa të më duhen, 4, sa të më duhen, nuk ka problem fare. Dhe po i distancoj. Tani, unë kam dhe konfliktet të tjera. Mundet që disa prej këtyre ti ilustroj dhe me nga një imazh. Po vi këtu tek PowerPoint-i edhe po them këtu konflikti tu midis shokësh. Midis shokësh. E jap CTRL-C nga ta stjera edhe vi këtu edhe them tek e dyta tani. Ja, e selektoj të gjithë të. Le të jetë e shkruar në PowerPoint me gërma të tjera më të mëdha, më të vogla. Kur vjen edhe ngjitet tu, vetë formatohet shkrimi. Tjetra ishte konflikti midis brezave. Ja, brezave moshor, të nërja për e fshirë të unë, vi këtu në PowerPoint edhe e dale ku e kam. Ja, konflikti, ja e kopjën. Edhe vim e ngjisim. E, doli me e gjatë kjo, midis brezave do themu. Brezave. Moshor. Moshor do me thënë, dhe moshave të ndryshme. Atere, me që tre kam, unë kisha katër, me që tre kam, ja po i hap, ka vën, po i hap. Mune ti zmadhoj ndoshta. Ama, sa fluska duhet që të vendosun këtu? Kush më thot? Atere, normale që duhet të vendos 3. Petro, 3. Që që ndërhyn një nga një qik. Shiko, kjo fluska e kish vetë programi dhe përmban tekst. Kjo përmban vetëm imazhe. E të jenë këshu, unë mund t'i marrë t'i përpunoj. Ama një flusk e dua unë. E dua një flusk të re. Shiko e një qik tani. Kopi. Edhe do me vi fluska bashkë edhe me efektin zoom in. Se do jetë gati. Paste. Më thot, a, kujdes. Nuk të njifet, thot, veprimi me klik të djathtë për të bërë ngjitjen. Kështu që më urdhëron që qoftë për kopimin, biles edhe për prerjen, kac, dhe për ngjitjen, përdor tastierën, më thot, më, unë po ja tani nga tastiera, se prandaj edhe, shko si u regulua vetë këto, fuska. Biles janë edhe të lidhura, kanë një vizë të verë, tu që i lidhë, që të regon kjo është e para, kanë e numrin. Atere po vi këtu. Dhe që të vendosëm këtë titullin aty, ja, e po e kopjoj, dhe tu bëj një klik, dhe pjesë e bëj dhe një dopjo klik, u selektua dhe, opa, shika, o, oh, po doli e madhe, po mirë, s'ka problem, s'o gloj, ja. Mund dhe të thoshja vetëm konflikti një, konflikti dy, ose nëna me të birin, ose prindi me fëmijën, e, më bukur, e, prindi me fëmijën, kjo se kjo do vej më bukur. Se konflikti nëna me të birin, për shumë nëna me djalin s'para bën konflikt. E babaj me çupën i dhim se nuk bën konflikt. E po, prindi me fëmijën mund të thoshim, se është më e përgjithshme. Dhe tani, këtu mjafton kjo, po ne duhet që ta zoomojmë, të hapim të, vazhdojmë tani. Pra pun do bëj një ngjitje tjetër këtu. Edhe, nga që doli goxha e madhe kjo, po e zvogloj. Ja e zvoglova, kaqse, nuk do ta zvogloj ma. Po e qoj në qëndër, po mirë ja, ja ku kemi. Tani, këtu të kjo do bje tekstin e gjatë që më tregon shkakun që ka konflikti, pasoja që mund të sjell konflikti, zgjidhja që mund të vi për këtë konflikt, e me radhë, ja ku jam. Bëj një dopjo klik tu, edhe e ngjita. Tani, që të mund të zëri vendi, unë edhe po e zgjeroj, edhe kuptoj që e qova më lartë nga qishte,
në mënyrë që të vazhdoj. Tani jap një enter unë edhe do bie pjesën tjetër. Me që këto i kam darë në kutiza mënjan, unë po e kopjoj, asoja, edhe po e pje. Ja e vendosa. Viktu edhe zgjidhjet e mundshme, në bastë të vëndi që do më bete të shikoj, mund t'i zmadhoj, ndoshta, mjafton që e kopjova. Edhe e njësë edhe këta. Duke që mundet ta zmadhoj një qik, me që, ose mundet të bëj këtë tjetër, të lë nga një resht bosh, se dhe kjo e rrit paraqitjen. Ja ta mbyll një qik të telefonit se po më merë profesor Sokrati. Ja, shkaku edhe e theksoj këtë, e theksoj edhe e ngjyros me ngjyrë të dukshme, edhe e theksoj, vetëm se këtu nuk e kemi atë, e keni parasysh furçën që përdorim në ofis, ajo ishte gjë e mirë. Edhe pasoja, shumë bukur, ja, e ngjyros, e theksoj, edhe zgjidhjet e mundshme, po ashtu dhe këta. O, oh, dale, se e lash pa dashur, se kapa N, ja ku jemi këtu, edhe e theksoj. Po do më duhet në një, po themi imazh, këtu anë shumë bukur kam vënd për imazhe tani, që ta shtjeloj i den, se që pa nuk vura imazhe, basë së doja ta ngarkoja, po ama me upload tani, unë mund ve dhe të marë imazhe të caktuar, ose mund t'i marë dhe nga faqja e prezantimit. E shikoj që disa prej këtyre imazheve i kisha me një skedar Word-i që i kisha marë nga internet, më saktë kishim marë në zonësit, dhe ata i kanë vënd direkt të faqja e prezantimit. A, ja, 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 ishte kjo këtu. Po mirë, shumë bukur atëre, unë këtëm duket e kam kolaj, e gjej atë. Edhe copy-paste mund t'i bësh, nuk diskutohet, por ama do vepruar vetëm nga tastiera, ja. Ja ku e keni një këtu, ja ku e keni këtë tjetër një këtu, open, u vendos, edhe e bjem. Cepat e imazhit, po, mund t'i zbukurosh duke i rumbullakos, do më thënë, pus e shkëtu të kë stili, edhe i zgjedh to shape, layout, edhe background dhe kolore të ndryshme shu, në rastin ton, pra mundet që ti regulosh. Dakor? Mundet të azmadosh, zvoglosh, rotulosh, e të tjera. Mund të presësh pjesë të padëshirur, ja ku e keni cropping, tu, dakor? Mund të presësh në i pjesë të që ti menon se duhet pre. Të themi që të shtojmë edhe një imazh tjetër, prap image këtu, të marim atë ishi me fëmijë në fush, e ja për vendosim edhe këta. Supozojmë për shumë këtu, ja vlenë që të presim disa pjesë. E, shikon se si i sola drejt, njeri me tjetrin, i vendosa x të ndimon dhe vetë programi. Nuk po presë në një pjesë, nuk mendoj se ka. Mund të shtoj këtu, për shumë figurën e prindërve, mund të vendosë, mund të gjithë nga interneti, ose mund të kemë edhe nga këto që janë këtu, ose edhe në dosjet të tjera. Dakor t'jemi? Kthehem tani. Që të mund të kthehem, viktu të tipet e konflikteve. Opa, u ktheva mbrapsht. Mirë këtë e regulovëm, po këtë, po e shumë bukur. Edhe këtu do sem, konflikti midis shokësh. Atere, bëj një dopjo klik tu, e selektova të gjithë të, e kopjova të CTRL-C, një klik të vetëm, tu njerë, pastaj një dopjo klik, edhe e ngjita. Është qikë me madhe, po leta asil ta bëj paka shumë me të një të mësi që ka dhe ajo tjetra lartë. Shikë si e sola, ja. Edhe është e shëndërzuar teksti. Gjashën do bëj me këtë, do e hapë këtu. Do bëj, oh, po kjo pas ka vetëm imazhe. E, po jo. Këto imazhe e pare punës njërë mua nuk më duhem. Po jesh. Po këto figurinat që zbukuronin imazhe, mund t'i lë, mund t'i përdor, ja i qoj këtu. Pse, po mund të vendos imazhet e mi, si që bëra dhe të faqa më përpara. Edhe ato imazhet që i kam vënë më përpara ati unë, edhe i kam lënë pa i zbukurua me nga këto. Mund të marrë një të tilë, ta kopjoj këtu dhe të vete atje dhe tja u vendos imazheve që kisha ta fëmijit atje. Mund ja u vendos për t'i zbukuruar, gjithsesi. Atere, titullin, po me që e kam në memorie, titullin e kam të kopjuar, e kam gati, ja e vendosa. Nëse e shenë madhe, ja e zvoglova. E selektova dhe zvoglova këtu. Edhe në gjashëm do vi këtu, do shtoj se këtu s'kam kuti teksti, se ishte vetëm për imazhet. Normale që do vendos këtu tekst, them,
edhe ja ku e kam këtu, vetëm se do ta ngjyros, kuptohet. Do ta mund të thoj ngjyrosin duke zgjedhur tekstet këtu, vetët e konflikti tjetër, se ne ishim mes konfliktit po temi këtu midis falë, kë morëm ne, prindri morëm ne. Morëm këtëm duke, da? Dhe da shikoj? Këthehem, që të mund da shikoj, këthehem, vetët e faqe. Midis nënës dhe birit, dakorde? Ne do marim midis shokës tani. Do marim shkakun, pasojat, zidhjet. Do formatojmë krejt në gjashën. Edhe imazhet, po, do t'i zbukurojmë si shtam, si pas asa ides, po, ja, harova ta kopjoj unë atë. Po, miro, ja, po e bëjtani. Vete tu, insert, zjedh shape. Shape-in e dua kuadratik. Bëj vizatimin, ose ja e bëri vetë kjo, po, gjithse si, jap formën e durë. E zvogloj zmadhoj sa duhet. E qoj të imazhi. Edhe bëj një klik, ose, shkjo se shfar bëj, e zbuloj që ki imazhin, dhe them, bring to front. Ja. Shumë bukur mund të duket, edhe sikur unë, shiko, të bëj një vendosje të tilë, shikojnë, ja, ja një gjithë tilë. Dhe kjo e zbukuron imazhin. Pa e plotësuar komplet në të katë ranët. Tjesht duke i vën një okeli o të bukur të me këtë vizatimin që bëra. Dakor? Nuk e di. Më thoni në një pyrjore. Këto ide janë, se fund nuk i japim dot prezantimeve digitale. Unë thjesht po jap ide të ndryshme. Ama kemi një ide kryesore që këtu punohet me zoom in, zoom out, përsa i takon efekteve. Mendimet, ide, koncepte, indajnë, në koncepte, në koncepte. Ngjyrime, forma, zmadhime, zvoglime, rotullime, i kemi të njohura. Qysh, edhe nga përdorimi i ofisit, po mbi të gjitha këtu, thjesht edhe vim përshtatemi ne. Ne duhet thjesht të përshtasim veten tonë me çfarë kemi mësuar në ofis. Edhe unë ja usash edhe ja, keni këtu edhe bordurën ose borderin nëse doni, që për momentin mund të jetë me ngjyrë, po e trash tani. Shikoj është me ngjyrë të caktuar dhe ju mundet ta ndryshoni ngjyrën e tij, duke zgjedhur një ngjyrë sipas dëshirës, zgjodha këtë të verdhën, po mundet të zgjidhni edhe këtu opacitetin ose transparencën. Shikoj si e bëra transparent. Dhe në qofse dua, mund t'i them, zvogloj e që këtë që këtë konturi mos të bjerë shumë në sy, a duke që është transparente kjo bluja e erët që kishte, mund të ta ndryshoj të bëj një blu tjetër pak më të ëmbël, është në dorën time. Gjithse si do t'a kombinoja me këto elemente që janë këtu, prandaj ishte ajo bluja e pak si e ftohtë ashtu, është kjo, që është blu me gri. Dhe e kanë vendosur ata mjeshtrat e prezit, se duket bukur. Mira dere. Shiko, unë po jap një save, thjesht për të ruajtur këto veprimet e ndryshme që ne kompletuam deri diku prezantimin, mund të vazhdojmë herën tjetër, por ama, unë do t'ju ngarkoj detyrë, dhe kjo detyrë që do t'ju ngarkoj, është shumë e rëndësishme. Nuk do t'ju bëj test, do me thënë test me fletë, por do t'ju jap këtë detyrë dhe do t'ma dorëzoni një detyrë serioze në prezi. Temën zgjidheni vetë. Do t'ja u shkruaj gjithçka atje te faqja e Google Classroom. Me shpresën që mbetemi të qartë, po ndajemi të bashku. Kalofshi mirë atëre. Miru pashim. Miru pashim.